Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në rrjete sociale në lidhje me ngjarjet kryesore në vend, në rajon, por edhe në botë. Cilat janë postimet që kanë marrë vëmendje nga përdoruesit e rrjeteve sociale, komentet e shumta dhe opinione në bazë të tyre. Duke nisur menjëherë me një postim i cili na vjen nga ministri i Brendshëm Taulan Balla, i cili përgëzon operacionin e fundit në lidhje edhe me zbulimin e magazinës me mira fishek zjarre, lëndë biotehnike. Balla kërkon intensifikimin e kontrolleve në pikat e kalimit kufitar e më pas në magazina, dyqane, markete dhe kudo tjetër. Në reagimin e tij, ministri Balla shpreh se mahthi i banorëve për keq përdorimin e lëndëve pirotehnike solli nevojën e riorganizimit më të mirë të punës së policisë në bashkëpunim me institucionet e tjera. Afrimi festave të fundvitit e bën më të domosdoshëm intensifikimin e masave të policisë në këtë drejtim. E kështu përgëzon në fakt edhe institucionet fjalë të cilët kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për të zbuluar edhe këtë magazin me mira fishek zjarre, videon e cilës po e shihni tani në ekran që është postuar nga ministri i Brendshëm Taulan Balla. Një ndër lajme që ka marrë më së shumti reagime në rrjete sociale në vjen nga Kosova, nga Prishtina zyrtare, në lidhje ka në fakt ka të bëjë pikërisht edhe me subvencionimin e familjeve në nevojë, familjeve me mbështetje sociale. Bëhet fjalë për një fond prej 5 milion lekësh, i cili do të shkojë për gjithë ato familje në mënyrë që të blejnë edhe lëndë ndjekëse që të ngrohen përgjatë stinës së dimrit. Ka qenë Albin Kurti, kryeministri i vendit, i cili ka bërë edhe këtë postim. Po subvencionojmë blerjen e lëndës djegëse për ngroje për familjet në asistencë sociale. Për çdo familje në asistencë do të ndajmë 120 euro plus 30 euro shtesë për secilin nëntar të familjes. Kjo është mbështetja e radhës për ata që kanë më së shumti nevojë. Qytetarët ta nuk do të jenë asnjëherë vetëm përballë vështirësive të kohës. Këtë veprim të fundit në fakt kanë komentuar edhe elementë politikë, siç është Berat Rukiqi, i cili në fakt ka shprehur se kjo nisëm e Albin Kurtit është si një nisëm e një organizatë joqeveritare, duke e cilësuar të tillë qeverin Kurti. Kryemashtruesi shpreh Rukiqi në presion ndaj nga skandalet, me dështime në çdo fushë që e prek qytetarët e vendit dhe nën saksione, i kthehet edhe njëherë kartës së populizmit e ka shndruar qeverisjen në nivelin e një organizate që shpërndan ndihma. Duhet t'ia rikujtojmë prapë që mendima nuk ka zhvillime as punësim. Mbi 26.000 është numri i qytetarëve që janë shtuar listës së të varfërve në dy vitet të qeverisjes së lëvizjes vetëvendosje. Qytetarët nuk kanë nevojë për lëmosh, kanë nevojë për vende pune, si edhe jetë të përballueshme dhe të dinjitetshme. Kjo është edhe reagimi i zyrtarit të LDK-s, Berat Rukiqi, në lidhje edhe me vendimin e qeverisë për subvencionimin e familjeve në asistencë sociale, një fond prej 5 milion eurosh. Ndërkohë, detajet e reja kanë dalë në lidhje me ngjarjen tragjike, vrasjen e Liridonën Ademajt nga bashorti i saj, i cili e pranoi krimin pasi u arrestua. Ka qenë personi që ekzekutoi Liridonën Ademaj që shprehu në fakt se ishte pikërisht bashorti i saj, Naim Musreli, i cilin e kishte paguar për të kryer krimin. Ndërkohë që detajet e reja kanë bënë pikërisht edhe me faktin se personi që e ka kryer këtë krim është parë me maskë në kokë dhe i armatosur, kishte dalë para makinës. Bëhet fjalë për Granit Plavën dhe mendoj se nga një afërsia i ka qëlluar me plumë në qaf Liridonës. Por, në fakt, debatin rrjete sociale është shumë i fort, njerëzit komentojnë çdo lëvizje, komentojnë çdo deklarat, qoftë nga deklarata e të dyshuarve dhe ekzekutori Granit Plava edhe personi që ka kryer edhe pagesën Naim Musrelit, por edhe faktit se Musreli ka qenë ish këshilltar i ish presidentit Bexhet Pacolli, dhe Bexhet Pacolli nuk ka qenë prezent në varrimin e parë dhe rivarimin e Liridonës Ademajt. Për shkak të këtyre komenteve, Bexhet Pacolli ka bërë një reagim zyrtar në llogarinë e tij në Facebook, nëse lexojmë në fakt edhe rreshta që e ka shkruar. Nga largësia vërej disa insinuata të individëve që shfrytëzojnë tragjedinë si ajo e Liridonës për të tërhequr vëmendje në platformat mediatike. Është kritike të dallohen dhe kundërshtojnë deklaratat e paqëndrueshme dhe pa fakte, që njollosin imazhin dhe reputacionin e të tjerëve vetëm për të përfituar vëmendje publike. Kjo ndihmon në ngritjen e nivelit të bisedës dhe transparencës së informacionit për publikun, duke theksuar seriozitetin e mediave. Kjo është edhe paranteza e reagimit të Pacollit, i cili më pas shpreh se për të sqaruar publikun, po ndjet një rrugë të gjatë dhe të planifikuar për 6 muajsh që më ka penguar të marr pjesë në varrim, gjë për të cilën janë kujdesur vëllezërit, familja dhe bashkëpunëtorët e mi.
Ndërkohë, përsa I përket në fakt kësaj ngjarje tragjike që ka tronditur të gjithë opinionin publik në Shqipëri, në Kosovë, në rajon, një ngjarje në fakt që ka lënë edhe shumë dhimbje, trishtim edhe një shije të hidhur për të gjithë personat të cilët janë ndikuar, janë prekur, kanë lexuar edhe lajmin. Do shohim një reagim I cili vjen pikërisht nga vëllai I Liridona Ademajt. Është Leonard Ademaj, I cili ka reaguar pas marshimeve të kryer në Tiranë edhe Prishtinë. Një ditë më parë, në qendër të Prishtinës u zhvillua një marshim për drejtësi. Drejtësi për Liridona Ademajn, nëna 33 vjeçare e dy fëmijëve të mitur. Leonard Ademaj shpreh se nuk kemi fjalë të shprehim mirënjohjen tonë për të gjitha organizimet për të nderuar Liridonën dhe për të kërkuar drejtësi për të gjitha gratë dhe vajzat e vrara. Ditët po na bëhen edhe më të vështira dhe mezi po kalojmë dhe dhimbja po rritet, por organizimet në shumë qytete në Kosovë dhe në Shqipëri po na japin forcë që të mos dorëzohemi. Sonte, bashkë me nënën, po I përcjellim lajmet dhe marshimin në Prishtinë. Mendon se shumë e pikëlluar nëna vazhdimisht po thot faleminderit që po e bëni këtë për Liridonën, për donën time. Marshimi për fushata për drejtësi fillon tani, bashkë me ju aktivistë, organizatë jo qeveritare dhe me mbështetjen e medjave. Ne duam drejtësi të shpejtë, profesionale, pa vonesa dhe pa gabime. Kriminalët duhet të kalbe në burg. Asnjë grua tjetër nuk duhet të vritet. Ne besojmë në institucionet e shtetit dhe presim që të ndajnë drejtësin. Ka përfunduar reagimin në Facebook Leonard Ademaj, I vllai I të ndjerës Liridona Ademaj. Do të shohim disa lajme të cilat janë duke marrë vëmendje në rang ndërkombëtar, sidomos lajmet që janë ngritur, dyshimet janë ngritur në rrjete sociale. Por në qendër kanë në familjen mbretërore në Spanjë, familjen e mbretërit Filip të VI dhe protagoniste bashkëshorten e tij, mbretëreshën e Spanjës, Leticia. Është një reagim I cili vjen pikërisht nga ish kunati I saj, ish burri I motrës së saj, motrës Leticias, I cili në Twitter ka postuar për një marrëdhënie, një lidhje jashtëmartësore që ai ka pasur në fillimet e viteve 2000 me mbretëreshën e Spanjës, Leticia. Mbretëresha e Spanjës, Leticia, akuzohet nga Jaime del Burgo, ish bashkëshort I motrës së saj, Telma Ortiz, si që tregon ai vetë, se kanë qenë në një lidhje dashurie për disa vite, për para martesës me mbretin Filip të Spanjës, por edhe gjatë saj. Në fakt, rikujtojmë se Jaime dhe Leticia janë takuar në vitet 2000 dhe ishin miqë, madje ishte në dasmën e saj me mbretin e Spanjës, si dëshmitar I nusës në dokumentin zyrtar që gjendet edhe në faqen e Casa Real, që është edhe faqa zyrtare e familjes mbretërore në rrjete sociale. Telma Ortiz, motra e mbretëreshës, u martua me Jaime del Burgo në vitin 2012. Emri I Jaime del Burgo ka dalë sërish në papa zbotimit të një libri të ri në muaj nëntor nga Jaime Peña Fjell. Aty ku në fakt ky gazetar fliste për Leticien, mbretëreshën e Spanjës, si edhe marrëdhënien e saj jashtëmartësore me avokatin Jaime del Burgo. Dhe për pasoj, fundjavën që lam pas, ka qenë Jaime del Burgo që ka bërë një vazhd postimesh në rrjetet sociale tashmë të fshira. Fillimisht ai ka postuar një foto, shkojmë edhe një herë tek postimi I parë, ka postuar një foto të Leticias, aty ku ka bërë edhe shkrimin që supozohet të jetë mesazhi I Leticias kundrejt të dashurit të saj, gjatkohë që ka qenë shtatzan me të bijën e saj të parë Leonorën, princeshën e Spanjës. Aty shohim se Jaime ka postuar këtë foto dhe gjithashtu lexohet edhe mesazhi: "Dashuriu, kam veshur pashminën tënde dhe ndjej sikur të kam pranë, pashmina kujdeset për mua, më mbron dhe numëroj ditët derisa të shihemi sërish." Ndërkohë që në postimin tjetër, Jaime ka vendosur edhe afatet kohore të miqësisë dhe lidhjes së tyre. Ata kanë pasur një marrëdhënie dashurie sipas Jaimes në rrjetet sociale nga viti 2002 deri në vitin 2004. Më pas kanë qenë miq deri në vitin 2010, kanë vijuar për një vit marrëdhënien e tyre. Kanë qenë kunetër në vitin 2012 ku ai u martua me motrën e Leticias deri në vitin 2016 ku kanë rinisur edhe marrëdhënien e tyre. Ndërkohë, këto deklarata të cilat janë postuar në rrjetet sociale Jaime I ka fshirë për të vijuar me një deklaratë fundit që është materiali tjetër. Aty ku shohim në fakt se ai ka shprehur se unë nuk ndryshoj asnjë presje postimeve të mia të fshira. I vlerësoj mesazhet për të gjithë ata që e kanë kuptuar dhe I kuptojnë arsyet e mia. Nuk mbaj asnjë inat kundër të gjithë atyre që më kanë kërcënuar se do të më vrasin. Nuk ndihem krenar, por e vërteta është ajo që është. Ky është edhe skandali I fundit.
që në fakt rrethon edhe familjen mbretërore në Spanjë dhe ka marrë shumë vëmendjen rrjetet sociale. Nuk ka një deklaratë zyrtare në fakt nga familja mbretërore, specifikisht nga mbretëresha e Spanjës, Leticia, e cila deri më tani nuk ka dhënë asnjë deklaratë. Rikujtojmë se të gjitha këto kanë dalë në skenë në momentin kur është botuar edhe libri I gazetarit Jaime Peñafiel, I cili ka folur në lidhje me Leticien, edhe marrëdhënien që ka pasur edhe me avokatin Jaime del Burgo, I cili më pas u bë edhe kunati I saj, pasi u martua me motrën e saj, me të cilën u divorcua pas 2 vitesh. Mirë, vijojmë të tjera reagime, video virale në rrjetet sociale. Është kryebashkiakja e Montrealit, Valerie Plante, e cila i ka rënë të fikët gjatë një konference për shtyp. Ajo është rëzuar pa pritmas në këta aktivitet të saj publik, ditën e martë. Ekipi I saj tha se ajo tani është në gjendje të mirë, por do të ngadalsoj dhe do të zvogloj dhe këto aktivitetet të saj të ngjeshura dhe ato publike nga kesën e saj të punës gjatë ditëve të ardhshme për të kujdesur pak më tepër edhe për shëndetin e saj fizik. Ndërkohë, ka dalë në fakt edhe lista e 100 grave më të fuqishme në botë nga Forbes dhe për të dytin vit rradhazi në krye të saj është presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Për të dytin vit rradhazi, rikujtojmë se ajo ka qenë edhe vjet në vend të parë të kësaj liste të 100 grave më të fuqishme në botë, ndërkohë që ndiqet nga presidentja e Bankës Qendrore Europiane. Nga zëvendës presidentja e shteteve të bashkuarët Amerikës, dhe më pas vjojnë edhe personajët tjerë të botës argëtimi, se që është këngtarja dhe kantautori amerikane Taylor Swift, e kështu me rrallë. Një video tjetër e bërë virale në rrjetet sociale na vjen në fakt nga Virginia Arlington, aty ku një shtëpi ka shpërthyer në flak në momentin që policia ka qenë prezente aty për të bërë edhe kontrollin me një urdhër kontroll. Supozohet, do të dyshohet se një nga personat e dyshuar ka vdekur pasi shtëpia shpërtheu ndërsa policia po ekzekutonte këtë urdhër kontrolli. Bëhet fjalë për James Yu, 56 vjeç, I cili mund të ketë humbur jetën në shpërthim. How this happened and why this happened, what police haven't confirmed this morning is whether or not... Policia u dërgua në shtëpi rreth orës 16:45 të ditës së hënë, pasi mori një lajmërim se dikush qelloi me armë zjarri 30 deri në 40 herë nga brenda shtëpisë në lagje. Policia ka tentuar të kontaktoj të dyshuarin me telefon dhe altor parlant, por ai nuk është përgjigjur dhe ka qëndruar I bllokuar brenda shtëpisë. Pasi morën urdhrin e kontrollit, oficerët e policisë u afruan shtëpisë pak para orës 20:25. I dyshuari më pas qelloi sërish disa raunde me armë nga brenda shtëpisë dhe më pas ndodhi shpërthimi. Dua li parsërish në vëmendje të medjave ndërkombëtare dhe po diskutohet jashtëzakonisht shumë në rrjetet sociale. Fillimisht për ndarjen e saj pas 8 muajsh nga regjizori me origjinë greke Romain Gavras, por gjithashtu edhe për udhëtimin e saj të fundit në New York, aty ku ajo ishte prezente edhe në emisionin televiziv amerikan The Tonight Show with Jimmy Fallon. Por ajo që ka marrë vëmendje në fakt janë këto fotot paparacit, aty ku shihet Dua Lipa me forca sigurie të shtuara për shkak se në hyrje të vendit ku xhirohet edhe emisioni tepër I famshëm televiziv, ishin vendosur qindra e qindra fansa të çmendur të Dua Lipës. Ata e prisin atë në ambientet e jashtme, ndërkohë që këngëtarja ka takuar disa, madje ka bërë edhe disa fotografi, por për shkak të numrit të madh të personave që qëndronin jashtë edhe godinës ku xhirohej emisioni, Dua Lipa kishte forca të shtuara sigurie dhe u tregua ekstra e kujdesshme që të nxitonte dhe të largohej. Duke se ylli me origjinë shqiptare është tepër e dashur, jo vetëm në Europë, në Angli, aty ku ajo ka zhvilluar dhe karrierën e saj, por edhe në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Messi Mania ka pushtuar me njëherë bregun një jugor të Floridas për para se të bënte deputimin e ti.
Në kohë që revista Time e ka vlerësuar Lionel Messi si kampionin e botës me çmimin sportisti më I mirë I vitit. Kjo është edhe kopertina e revistës Time. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju rikutoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të klikoni në webfaqen tonë abcnews.al të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Jetë të heqin! Jetë të shirushëm! Nëtë gada!